Angazhimi I të ri në në projekte për nxitjen e sipërmarrjes dhe të menduarit të sipërmarrjes është pjesë e misionit të Global Opportunities Albania. Kjo gjë I ndihmon të rinjt jo vetëm për të urritur individualisht, por edhe shoqërinë në tërësi. Dhe për mua është shumë e rëndësishme personalisht për të krijuar një ambient ku të rinjt guxojnë, diskutojnë dhe debatojnë për iderat e tyre. Ky është një test I vërtet ku ata ftohen, ku menaxhojnë veten e tyre për të ardhur për të shprehur idetë e tyre, për të punuar bashkërisht dhe për të kontribuar edhe mbas kësaj. Dhe ne kemi selektuar 30 prej aplikantëve, ku ka rastisur që 70% e tyre janë femra. Vijnë nga një background I ndryshëm, si biznesi, shkencat eksakte, arkitekturë, mësuesi e të tjerë, por të gjithë kanë një të përbashkët, faktin që duan të bëhen sipërmarrës dhe të tentojnë të mësojnë më shumë rreth fushës së sipërmarrjes. Për 3 ditë kemi sjell ekspertët më të mirë të fushës, të cilët kanë ndarë me pjesëmarrësit eksperiencat e tyre. Qëllimi final I përbashkët është që të rinjtë në përmbylljen e këtij programi të dalin me dije shumë të mëdha në lidhje me sipërmarrjen, gjithashtu të kenë një program dhe një agjendë gati për hapjen e biznesit të tyre. Dhe ne besojmë në idenë që të rinjtë kanë shumë fuqi, potencial për të bërë mrekullira. Kemi një grup që janë student, që vinë prej universiteteve ndryshme private dhe publike në Shqipëri, përveç kësaj disa prej tyre edhe janë që kanë përvojë në biznes. Projekti ynë quhet I Help You. Me atë të projekti synojmë që të ofrojmë konsulencë dhe edukim të gjërë tek prindrit dhe fëmijët në lidhje me mënyrat e të ushqyerit shëndetshëm. Shpresoj që të marrim të gjitha orientimet e duhura teknike për ta realizuar këtë projekt. Shpresojmë që ditë mbas dite në një farë mënyrë të orientohemi më saktë drejt asaj që duhet të bëjmë, në një farë mënyrë të ngushtojmë idenë që ne kemi dhe ta konkretizojmë më shumë dhe të marrim orientimin kujdat e duhura rreth kësaj. Fokusohemi në kuadrë ditës pa në diskutimin edhe në hapat konkret që duhet ndërmarëm për me fillu një sipërmarrje, një start-up, edhe për me diskutu të mirat, të këshijat, të lashët, sfidat, edhe shumë qëka tjetër që ndëlidhët me këtë rrugëtim, natyrisht duke nda prej eksperiencës time me ta, edhe natyrisht duke nda edhe prej këndvështime ndryshme, prej tregje ndryshme të botës, se qëka mund të funksionoj apo jo. Ka qenë një ditë intenzive, pastaj kemi vazhduar pjesën e dytë me pjesën e diskutimit rreth biznes modeleve që mund të përshtatet me këto biznese, edhe jemi fokusuar edhe tek pjesa që ka shërbime që mund të largohen prej procesit bazë të sipërmarrjes, në mënyrë që të fokusohen themeluesit në operimin sa më suksesshëm të atij biznesi. Presim që të paktën të mësojnë disa baza të dëbamunit të biznes, të paktën tjenë të gatshëm që në momentin që përfundojnë këtë bootcamp, të fillojnë me idetë e tyre personalit. Gjatë këtyre 17 viteve dedikim dhe punë në zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit në Shqipëri, unë kam pasur ndihmë pafund nga ekspertë, këshillues, mentora, për të zhvilluar më tej sipërmarrjet e mia me përgjegjësi sociale. Pa diskutim, ata janë pjesë e suksesit tim dhe unë jam shumë e nderuar që sot nga Global Opportunities Albania dhe Swiss Entrepreneurship Program mu dha mundësia që unë të ndaj eksperiencën time, sfidat, sukseset, uljen gritjet e gjithë kësaj historie që sot është bërë një model zhvillimi të qëndrueshëm në Shqipëri. Vendosa që t'jem këtu është që t'jap sado pak nga rasti im, mendoj se është shumë e rëndësishme që gjithë ata që kanë mundësi të kontribuojnë sado pak për të shtyrë njerëzit e ri drejt edukimit më tejshëm, drejt zhvillimit të ideve që ata mund të kenë. U 6 grupe arritën me i zhvillu i detet tyne, me i përpunun gradualisht dhe tani po punojmë rreth tyne për me i prezentu para juris. Arritëm paka shumë që ti kjarësojmë i detet tyne, po prapë kuptohet që e mira e kësaj punë është që
fillum me I kanalizu dhe ju mbetet aty në me punu të armën për më ardh deri te sqarimi dhe realizimi I ideve tyre. Pjesëmarrësit janë ndërkohë duke dhënë prezantimet e tyre para juristëve dinjitoze. Mbështetja që Global Opportunities Albania së bashku me Swiss EP do të japi pjesëmarrësve dhe grupit fitues të këtij projekti konsiston në mentorimin dhe asistencën nga ekspertë huaj për 6 muaj radhazi. Gjithashtu, grupi fitues do të marri free of charge pjesëmarrje në Balkans Entrepreneurship Summer School. Camping dhe vetë koncepti business bootcamping është brenda një periudhe 4 ditore. Ata fillojnë me idenë, pjekin idenë, prezantojnë dhe sot kulminon me fitusin që do ketë disa përfitime morale, po dhe financiare, dhe atë qërë unë personalisht nuk e vurare në atë konë Shqipëri, se të tida ishin kushtet, unë mundova që t'i kthej mbrap shoqërisë një farë mënyre dhe miqve të mi këtu në Shqipëri dhe gjithë shqiptarve, atë që mua më mungonte, për dhe që një detyrim I moral, po jap mbrap shoqërisë, po jam giving back për një farë mënyre, njerëzve që mund të kryojnë realitete të ndryshme dhe nesë pas nesë do të them që si të disa për tyre këtu sot, do të them që unë kam vënë një tull në ndërtesën e tyre, që do jemi që ne I vëmë. Jam shumë e lumtur që ideja jonë e biznesit e cila konsistonte në një formimin një aplikacioni për audio guide, ku ne do t'i në partneritet me agjensi turistike do t'i ofronim klientëve tanë, turist, orientimin në trevat shqiptare dhe në gjuhë të ndryshme. Jam shumë e lumtur që kjo ide u shpall fituese dhe ishte një punë dhe një eksperiencë fantastike tre ditore, ku ne mësuam shumë gjëra që do të jenë të vlefshme për zhvillimin e vërtetshëm të idesë tonë.